qarë kumbrerat të mora Lizoti nga koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim, Kasëm Mamutaj nga Partia Demokratike Alianca për Ndryshim, Hatice Konomi, Bardyl Kolçaku, Fadil Nasufi, Nasip Naço dhe Blendi Klosi nga Partia Socialiste. Për qarkun Dibër, Gjelal Mziu, Kreshnik Çollaku, Dhurata Çupi nga Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim, Lavdërim Krashi dhe Aurora Mara nga Partia Socialiste. Për qarkun Dibër, Durrës në falni, Edi Paloka, Agron Duka, Merita Bakiu, Oert Dulikbashi, Ferdinand Gjaferaj dhe Andja Ulliri nga Partia Demokratike dhe Alianca për Ndryshim. Milva Ekonomi, Alban Gjelili, Jurgis Qyrbja, Klodiana Spahiu, Ilir Ndraci, Ramazan Raman Raja, Lefter Koka dhe Edi Rama nga Partia Socialiste. Për qarkun Elbasan, Gazmend Bardhi, Flutra Açka, Lefter Gështenja, Dashnor Sula, Zheni Gjergji dhe Luciano Boçi nga Partia Demokratike dhe Alianca për Ndryshim. Evis Kushi, Klevis Gjogji, Besion Ajazi, Dasantila Tahiraj, Saemir Hasala, Florenc Spau, Luan Duzha dhe Tavlan Bala nga Partia Socialiste. Qarku Gjiro Kastër, Tritan Sheu nga Partia Demokratike Alianca për Ndryshim, Mirela Kumbaro, Laer Dura dhe Bledar Quqi nga Partia Socialiste e Shqipëris, Qarku Korç, Edmond Spao, Sorina Koti, Ervin Saljani, Bledion Nalbati dhe Seladin Jakuplari nga Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim. Nesle Merva, Zake, Lerina Gjulameti, Ilirian Pendavini, Ilir Topi, Olta Gjaçka, Niko Peleshi nga Partia Socialiste Shqipëris, Qarku Kuks, Ramur Hoxha i Suf Qelaj nga Partia Demokratike Koalicioni Alianca për Ndryshim, Gerta Duraku nga Partia Socialiste, për Qarkun Lezh, Mark Marku, Agron Gjekmarkaj, Lindita Metalijaj, Kastriot Piroli nga Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim, Lindita Nikola, Eduard Ndreca Shpresa Marnoj nga Partia Socialiste e Shqipëris, për qarkun Shkodër, Tom Doshi, Gledis Qeliku nga Partia Socialdemokrate, Agron Qela nga Lviza Socialiste për Integrim, Helidon Bushati, Emilia Kolici, Ramadan Likaj, Greta Bardeli, Zef Hilej nga Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim, dhe Edona Bilali, Paulin Sterkaj dhe Benet Beci nga Partia Socialiste Shqipëris, për qarkun Tiran, Ton Doshi Partia Socialdemokrate, Monika Kryemadhi nga Lviza Socialiste për Integrim, Erisa Gjigjo nga Lviza Socialiste për Integrim, dhe nga Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim, kandidatët fitues për Tiranën janë Lulzim Basha, Jorida Tabaku, Alfred Rushaj, Albana Vokshi, Sali Berisha, Agron Shehaj, Fatmir Mediu, Grita Duma, Shpëtimi Drizi, Belind Këliqi, Vangjel Dule, Mesila Doda, Dashamir Shehi, Framur Noka dhe Oriola Pampuri. Kandidatët fitues si pas rezultatet paraprake për qarkun e Tiranës për Partinë Socialiste Shqipëris janë Lulieta Bozo, Najada Qomo, Ogerta Manastiliu, Arben Hametaj, Ulusin Manja, Etilda Gjonaj, Arben Plumbi, Elisa Spiropali, Belinda Baluku, Toni Gogu, Etienne Gjafaj, Ermonela Valikaj, Gjemal Qefalijaj, Klotilda Bushaka, Fatmir Gjafaj, Alqi Blako, Eduard Shalsi dhe Ronaldo Rakipi. Për qarkun Vlorë, kandidatët fitues, si pas subjekteve zgjedhore janë për Partinë Demokratike dhe Koalicionin Alianca për Ndryshim, Bujar Leskaj, Ina Zhupaj, Fation Veizaj dhe Arbi Agaliu. Për Partinë Socialiste janë kandidatët fitues, si pas rezultateve paraprake, Pranvera Resulaj, Anduel Tahiraj, Vullnet Sinaj, Anila Denaj, Niko Kuri,
Ilir Metaj, Damian Gjiknuri dhe Edi Rama.